Sikur të kisha në dorë si fillim një kallash, nga ata me qyt metalike, kinez mundësisht, një thik Rambo me busull, një granat hedhse, nga ato Gjermanit të luftës dytë, dhe një sniper me dylbi të montuar sipër, dhe me plumb floriri. Do isha gati për sezonin e ri të gjuetisë së Qimthit.